Dhe mirë se keni ardhur në emisionin tim. Ai, ajo, edhe unë. Vejnini kalamajrit në gjumë, se ça nuk po na dëgjojnë veshët. Në rregull, vazhdojmë. Tema për sot është ku janë burrat. Pra, përse nuk ka burra si dikur? Alo. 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 O, një burrë. Jam një burrë në moshë. Urdhro? Jam një burrë në moshë. Ti burrë mund të jesh, po dëgjohesh pak si. E? Ik o ik se s'të bën gjë derman ty. Tjetri, tjetri. Ik o të thashë, tjetri. Alo? Po? Alo, Urdhro. doktor, si ja kalove? Mirë, faleminderit, ti. O doktor, a të rritet gjoksi po të flesh me reçipeta? Tashti, ty, po të të vënë duart në fyt, të merret frima? Jo, normale. Po çfarë she anormale që ua zë frimën të gjorave, ë? Jepuni rëndësi detajeve të vogla se do bëneni lëmsh. Kaq ju thotë xhaxha. Në rrep. Urdhro. Alo, përshëndetje doktor. Përshëndetje. Kam bërë dashuri me dy binjakë. Urdhro dhe njëherë. Kam bërë dashuri me dy binjakë. Të lum. Ua, po kam frikë, more doktor, se kam ngelur shtatzënë. Si ta kuptoj se kush është i jati? Binjakët the, ë? Po. Tashti, shenja e binjakëve shkonte me akrepin këtë javë. Ti çfarë shenje je moj bir? Ua, po unë jam peshqit. E po shiko të gjesh ndonjë peshkaqorr e hë tutje. Doktor! Urdhro! Alo doktor, përveç seksit si mund ta humbas virgjërinë? Në kohën tonë moj bijë ishin biçikletat. Nuk e kuptova. Shala, shala! Më kujtohet në më 1956 Kur isha ushtar në Laparto të Lapardhas. Alo. Alo, unë jam prapë, unë. Akoma zgjuar ti mo. Zgjuar, zgjuar, Tjetri, tjetri, ik ti. Shak ta po fli mor gjumë ti se s'të bëjnë derman as. Urdhro. Alo, mirëmbrëma xhaxhi doktori. Mirëmbrëma. Jam 17 vjeç dhe i dashuri im është 18. Tani, kam një hall unë. Nëse lahemi në vaskë, a ka mundësi që spermatozoidet të notojnë në ujë dhe të mbetem shtatzënë? Sa vjeç ishe ti moj të keqe xhaxha? 17. 17, ë? Po ti Mëso njëherë notin me komerdare. Mësoje notin me komerdare, pastaj futu në kampionat. Po ik moj të keqen xhaxha, mëso ndonjë biologji, ndonjë kimi aty dhe lëri këto. Urdhro. Alo, po me mua pse s'u marr, po merru me mua njëherë, po të Akoma s'fjetë ti, mbille more, mbille more fare, mbille more, ç'do ti mo këtu mo. Ore s'më çmendi ky mo.